Ashtu pra edhe si që përmendëm pakës më parë, është koha për bisedë në studio, bisedë të cilën do e realizojmë në kuadrët rubrikës Sonia Bora, avokatin në studio. Sot bashkë me avokatin nga Podujeva Eroanda Mahmuti, do të flasim sa i përket të drejtës së viktimës në procedurën penale. Sonia Mahmuti, knaqësit ju kemi sot këtu dhe ta shtjellojmë bashkëti. Faleminderit shumë, knaqësia është e imja të jem pjesë emisionit Bon Bon këtu me ju. Knaqësia dhe për ne ju kemi këtu sot. Si mund ta definojmë konceptin viktim? Po e fillojmë këtë dhe më pas syme dhe në detajet e tjera. Po, konceptin viktim mund ta definojmë ky koncept daton që nga kohët e lashta, që nga kohët e Hammurabit, duke vazhduar me kodet e shkruara, koncepti viktim dhe më thonë ka një periud të gjatë me të cilën përballemi. Koncepti viktim do të thotë një person në momenti kur është në momenti kur një person është i dëmtuar, qoftë në format ekonomike, qoftë në forma fizike dhe psikologjike, këtë koncept domethënë e lidhim me personin, që një person në momenti kur i ndodh jashtë fuqisë së tij ose jashtë vidjes së tij i ndodh një e keqe nga një person tjetër. Këtë koncept mund ta definojmë si një koncept viktim. Tani pas konceptit për viktim, cilat janë ato pasojat fizike dhe financiare të viktimizimit, zonja Mahmuti? Po, pasojat mund të jenë të shumta, qo financiare, qo fizike. Në momenti që ndodhë një krim, ose në momenti kër zbulohet se ka ndodhë një krim, pasojat mund të jenë të shumta. Fizika, të më thonë, gjendja fizike e një personi, kër e kupton që është ka ndodhë një keqe, shkon fillon qyrë nga gjendja emocionale e ti, vazhdon me lëndime të tjera, qo fizike, qo psikike. Lëndime fizike mund të shfaqen shpeshherë duke shkaktuar nga mjetet të mbrata, duke shkaktuar me ardhje të zjarrit, duke shkaktuar qoftë në forma të ndryshme. Ndërsa dëmtimet psiqike janë ato dëmtime të cilat shfaqen qoftë në momentin e kryerjes së krimit, qoftë më vonë, ato mund të shfaqen her pas here dhe mund të kenë një kozgjatje më të madhe. Këto dëmtime psiqike mund të vazhdojnë edhe më tutje edhe pas krimit dhe mund të vazhdojnë edhe më shumë qoftë ndoshta edhe të rjetën, traumat të cilat i fiton një person gjatë kryerjes së krimit e cila është ndodhur ndaj tina, mund të jenë shumë të rënda që mund të shkaktojnë pasoja edhe më të mëdha psikologjike. Ky koncept, domethënë, është mjaftëzakonisht i shfaqur te viktimat dhe duhet të kemi një kujdes të shtuar ndaj këtyre personave të cilët janë viktimë e krimeve. Në vërtet po. Po cili është trajtimi që duhet bërë viktimave të krimit? Trajtimi që duhet të bërë viktimave të krimit. Trajtimi duhet të fillojë qysh në stacionin policor, qoftë në prokurori edhe në gjykata të ndryshme. Ky trajtim duhet të bërë që nga ana jonë si shoqëri, duke i ndihmuar këtyre viktimave, por gjithashtu kujdes të veçantë duhet të kenë institucionet të cilët viktimat kalojnë nëpër duart të tyre. Për shembull, nëse një person është viktimë, ai duhet të trajtohet me respekt dhe dinjitet. Kjo do të ndihmonte shumë në zhvillimin e procedurës së mëtejme. Gjithashtu një viktim në çdo rast nuk duhet të ndihet i fyer, nuk duhet të ndihet i neglizhuar nga ana e shtetit, por gjithashtu nuk duhet edhe të keq trajtohet duke mos informuar gjatë procedurës, duke u lënë anash dhe gjithashtu duke mos u ndihmuar në aspekte të ndryshme, sepse një viktim përveç shteti mund ta ndihmojmë edhe ne si shoqëri, duke i ofruar mbrojtje, duke i ofruar psikolog dhe gjithashtu duke u ofruar një vend sa më të ngrohtë në pjesën edhe shtetërore, por edhe ne si shoqëri. A ka raste kur këto raste, për shembull, që përmendë pakës më parë, neglizhohen nga shteti? Ka raste kur viktima, do të thonë, nuk është në gjendje që t'i shprehë emocionet e veta, ndihet i neglizhuar edhe nuk mund t'i shfaq të gjitha ato pakënaqësitë të cilat i ka ndaj personit të cilit i shkakton vepër ndaj tina. Ka raste kur ndihet i kërcënuar edhe nuk mundet me folë, ka raste kur edhe shteti nuk e merr për bazë. Është shumë e rëndësishme që shteti ta ndihmoj viktimën duke i besuar, qoftë apo jo, qoftë është zbuluar personi i cili ka krye veprën penale, qoftë është duke hetuar, apo qoftë ai person gjendet në arreti. Viktima është shumë e rëndësishme që ai person, dhe më thanë, të merret me dinitet dhe të respektohet në gjitha fazat e procedurës, që nga stacioni policor, duke vazhduar në prokurori, gjykat e matej. Qartë.
E cilat janë të drejta themelore të viktimave të krimit? Të drejta themelore të një viktime janë ato të drejta të cilët ai duhet të ketë qasje të barabart para ligjit. Duhet të ketë të drejtë, domethënë të informohet për gjitha fazat e procedurës. Të drejta tjera janë që ky person duhet të respektohet me dinitet, të respektohet të drejta e tij për mos publicitet në rast zhvillime të krimit dhe gjithashtu një mori të drejta të cilat janë edhe nga konventa ndërkombëtare dhe ligjet të cilat i mbrojnë të drejtat e viktimave, qoftë nga Kodi Penal i Kosovës, qoftë nga Konventa Evropiane e Drejtave të Njeriut. Këto kode domethënë ndihmojnë për zhvillimin e viktimave në procedurën e mëtejme. Zonja Mamuti, pakës më parë treguat se shteti duhet që t'i besoj këto viktima. Po, është shumë e rëndësishme. Po, një pjesë vërtet e rëndësishme, por të ndalmi pak edhe tek shërbimet për krase ndaj viktimave, cilat janë ato? Shërbimet për krase ndaj viktimet, realisht në Kosovë nuk është edhe shumë që viktimat gjenë shërbime shumë të mëdha. Por, pa tjetër që du ndërmarë masat të mëtejme. Shërbime cilat i marin, janë disa shërbime cilat shteti i angazhon. Dhe më thonë, një duhet me qenë në informim, por pa tjetër duhet këtë edhe përfaqësim. Në çdo fazë të procedurës është më rëndësishme që viktima të ketë përfaqësim, të jetë informuar për gjithë rastin, të ketë një huri për zhvillimin e mëtejshme, në qoftë se është dënuar personi i cili ka shkaktuar vepër penale, dhe gjitha këto do të ndihmonin ata që të ndihej të mos ndihej satisfaksion për vete. Kjo do të ndikonte edhe në zhvillimin e procesit dhe personi i cili ka kryer vepër penale ndaj viktimës dhe ta di mënyrën dhe gjendjen me të cilën është viktima. Kjo është shumë e rëndësishme për viktimën dhe shpresoj që edhe profesionistët ta marrin shumë parasysh për mënyrën dhe si komunikojmë me viktimin dhe qasjen ndaj tyre se si e kanë. Një gjë vërtet e rëndësishme është edhe mbrojtja e privatësisë së viktimës. Nuk është kështu? Realisht, në Kosovë, viktimat nuk është edhe pse mbrohen shumë. Duke filluar ne si shoqëri, në momentin që ndodh një krim, qoftë edhe mediat, qoftë edhe ne, publikojmë shumë herë fytyra të personave të viktimave. Fokusohemi te rasti si ka ndodhur dhe asnjëherë te mënyra ose gjendja emocionale të viktimës. Është shumë e rëndësishme digniteti dhe integriteti i personit të cilët është viktimë në një rast. Nuk është duke u mbrojtur deri në një mas të madhe integriteti i viktimës, digniteti i viktimës, duke publikuar nëpër rrjete sociale të ndryshme, nëpër portale të ndryshme dhe në televizione të ndryshme, qoftë me një fotografi në fytyrë ose mënyrën se si të mbrohet një person i cili është viktimë. Është shumë e rëndësishme që viktima të ketë një dinitet dhe mënyra se si zhvillohet gjithë procedura që ai të ndihet mirë dhe të mos ndihet keq gjatë fazës. Përveç të keqës e cila është kanos ndaj atij personi, të ketë edhe një zhvillim të drejtë ndaj tij. Cilat janë mënyrat e kompenzimit të viktimave? Mënyrat e kompenzimit të viktima janë ato mënyrat të cila shpesher personi i cili shkakton dëm tjetrit e kompenzon. Por ka edhe mënyrat e tjera të cilat viktimat mund t'i kompenzoj edhe shteti. Është shumë e rëndësi që viktimat të kompenzon në qofë se kemi të bëjmë me dëme materiale, por gjithashtu me dhe me dëme shpirtrore, sepse viktima nuk është vetëm viktima gjithar me të cilët i shkaktohet një e keqe. Ndodhë që një e keqe t'i shkaktohet edhe antarve të familjes. Viktima mund të jenë edhe personat për ati personi i cili është viktim, duke shkaktuar edhe dëme ekonomike familjarve të ti, por edhe dëme financiare. Ka ndodhë një rast për shambull në Podujev, e kom pas personi i cili është viktim, përveç që kishte dëmtime në shëndetin e ti, jashtëzakonisht të mëdha, edhe për shërimin e ti janë shkaktuar shumë shpenzime të cilat për familjen ka qenë të papërballueshme. Është shumë e rëndësishme që këto shpenzime të mbulohen dhe pastaj me vazhdimin e kohës përveç shpenzime nga ana materiale dhe ana shpirtërore është jashtëzakonisht e rëndësishme që gjatë gjithë procedurës viktima të ketë një mbarvajtje nga ana e organeve të rendit. Zonja Mamuti, ne pakës më parë kalim thje dhe përmendëm për krahjen e viktimave të krimit në Kosovë. Çfarë duhet që ne si shtetë të bëjmë në mënyrë që t'i përkrahim ata më shumë? Përveç që ne si shtetë dhe si shoqëri, përveç konventave ndërkombëtare dhe dokumenteve të shkruara, është shumë e rëndësishme ne si shoqëri për krahje më të madhe të kemi ndaj viktimave, qoftë duke informuar me kohë, qoftë duke i mbështetur, qoftë edhe duke ju besuar gjatë gjithë procesit. Nuk është jashtëzakonisht e rëndësishme personi i cili ka shkaktuar
veprën penale ndaj atij personi dëmin me të cilën është kanosur ai. Por është edhe rëndësishme mbrojtja e dinitetit dhe mënyra se si e trajtojmë një person viktim gjatë gjithë procedurës dhe gjatë gjithë fazave të zhvillimit të saj. Por përveç përfundimit, nëse një viktim e përfundon rastin edhe procedurën, është më rëndësi edhe çka pastaj. Pjesa pos zhvillimit rastit edhe pos përfundimit rastit, mënyra se si një viktim mund të qaset në jetë dhe në shoqëri pas zhvillimit, pas përfundimit të rastit. Kjo do më thonë do t'i ndihmonte shumë një viktim. Dhe për fund, unë do doja me qenë se jemi edhe në minutat e fundit të kësaj bisede, një mesazh drejtuar audiencës sonë. Një mesazh. Unë do të dëshiroja që të kemi konsiderat persona të cilët janë viktim. Pa marë parasysh, ana shtetit, ne si shoqëri, si gazetar dhe të gjithë, mund dhe me t'ju ndihmojmë viktimave në mënyrat të ndryshme. Qovë duke i kursyër ata, qovë duke ju japur mesazhe pozitive, qovë duke i respektuar dinitetin dhe integritetin. Do t'ishte shumë e rëndësi që viktimat të kenë një të ardhme të ndritur, të mos bullizohen nga shoqëria, të kenë një qasje në shoqëri dhe pas një problemi të kenë ku kthehen dhe të gjejnë ngrohtësi qoftë në familje, në shoqëri dhe kudo që ndodhen. Sepse të jesh viktim nuk është se ke zgjedhur te, por është nga një person tjetër të cilët të është kanosur dhe ti je një performe, një person i sakrifikuar në gjitha format. Një mesazh shumë i bukur me e përmbyll këtë bisedë sot. Shumë kënaqësi që ju pata zonja Mahmuti. Faleminderit, kënaqësia ishte ime. Faleminderit shumë.